Kombëtarja shqiptare e futbollit do të përballet sot në mbrëmje në orën 20:30 në një takim miqësor me Moldavinë në stadiumin Qemal Stafa. Pas disa ditësh konflikti mediatik me drejtorisë së stadiumit dhe kompanisë QES për një borxh prej 7 milion lekësh të pashlyera nga stadiumi, është vendosur që ndeshja të zhvillohet me gjenerator. Kjo situatë duket se ka ndikuar te trajneri i kombëtarit shqiptar të futbollit Gjani Debiasi, i cili e ka konsideruar gjendjen të turpshme. Aq më tepër që ky takim, sipas italianit, është testi i fundit para kualifikimeve për botrorin 2014. Ndërkohë në listën e shpallur me 21 futbollist të grumbulluar për miqësoren, duket se ka risi. Trajneri ka thirrur për këtë takim edhe disa emra të rinj si mbrojtësi Erjon Dushku i Tiranës, Renato Arapi i Skënderbeut, mesfushori Erjon Vuca i Laçit, si dhe mesfushori Ledion Memushi i sapo transferuar te Leçe. Gjithashtu në këtë grumbullim është thirrur edhe sulmuesi Hamdi Salihi, i cili për herë të parë do të jetë nën urdhrat e trajnerit italian.